Pasi gjykatat themeltare e vendit dha përgjigjen refuzuese të Mërkurën dhe disa institucione të tjera hapën letrat që ja patën nisur apo ja nisën Fatmir Xhafaj, kryetar të Komisionit Antikorrupsion. Tu drejtohet me një ftesë për bashkëpunim të gjitha institucioneve dhe organeve që janë pjesë të sistemit të drejtësisë që ushtrojnë funksione në fushën e drejtësisë. Gjykata kushtetuese u distancua prej Komisionit Xhafaj me kujdesin për të mos pasur asnjë konflikt, kur në këtë gjykatë mund të ketë çështje që do t'i duhet të shqyrtoj ndërkohë që pjesë e ndryshimeve të mundshme ligjore mund të jetë dhe vetë gjykata. Por arkitekti i drejtësisë së re është refuzuar dhe nga katër organet e tjera, të cilët kërkojnë të qëndrojnë të distancuar nga puna e Komisionit Antikorrupsion që është në drejtimin e Fatmir Xhafajt. Prokurorët e SPAK e konsideruan të panevojshëm çuarjen e ekspertëve në komision, ndërkohë që problematikat thuhet në përgjigje ia kanë bërë të ditur a kuvendit në mënyrë të përsëritur në raportimet vjetore në kuvend. Edhe gjykata e lartë refuzoi duke thënë se ajo ka një pozicion të veçantë në arkitekturën e drejtësisë në vend dhe prania e gjyqtarëve si pjesë e nën grupeve teknike të punës pranë Komisionit Xhafaj nuk përshtatet me misionin e tyre. Më bashkëpunuese nuk u tregua as prokuroria e përgjithshme. Prokuroria nuk do të marrë pjesë me ekspertë si pjesë të nën grupit të punës së komisionit, thuhet në përgjigjen e prokurorisë përgjithshme, por ky institucion la një derë të hapur për të dhënë opinione mbi produktet e punës, kur mund t'i kërkohet. Edhe inspektoriati i lartë i drejtësisë nuk e patë nevojshme për të qenë në Komisionin Xhafaj, ndërkohë që ftesa për bashkëpunim i ka shkuar dhe KLG-s, KLP-s dhe shkollës së magjistraturës. Në këto rrethana, Komisioni Xhafaj do t'i duhet të punojë me ekspertët e kuvendit për të realizuar qëllimin e vetë emri të komisionit që ngrit në qershor, atë për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Kurse institucionet e reja kush më hapur e kush me pak vones, e thotë që korrigjimet apo shtesat në këtë reformë përmes politikës nuk janë të mirëpritura, edhe nëse vinë përmes Fatmir Xhafajt. Ndoshta ishte rastësi, por këto refuzime filluan të bëheshin publike, pikërisht në javën pasi Ervin Saljani u fut në burg, pasi gjykata e apelit mbajti në fuqi padinë të vëllait të Fatmir Xhafës ndaj deputetit demokrat. Paradoksalisht i mërzituri më i madh ndaj këtyre akteve nuk është Fatmir Xhafaj. Kto janë të gjitha një përpjekje për të treguar janë një luftë klanësh me të cilat duan të provojnë se janë të pavarur nga Edi Rama. Po un nuk marë për bazë këto.